Live from Tirana. Live from Tirana. Ndërkohë që unë do ta vazhdoj festën në studio me një mikesh që më vjen sërish, dhe jam shumë e lumtur sa herë ajo vjen, është Olta Sheta, mirë se erdha. Faleminderit Eri. Edhe kënaqësi që je sërish me mua për të folur. Për të gjitha dinamikat, edhe duket sikur ajo shtëpi edhe kur ka momente paqe, pastaj fillon dhe vlon, është si një vulkan i vërtet. Ajo shtëpi nuk e di kur do shteroj, më duket vetëm me datën 25 për të fikën ato dritat, se është e tmerrshme. Dhe kam përshtypjen që të gjithë do të na marrin malli dhe s'do kemi çfarë të flasim më njëri tjetrin. Do filloj prapë, nuk është se do ndaloj, do jenë personazhet po tjera. Po do duhet pa kohë. Po, sa të marrim çik veten ne, të marrim dhe ne energji, se po na shterojnë edhe ne. Tani, dua ta nisim pak sepse duket sikur e gjithë, po them, konfliktet, e gjitha konfliktet që kanë pasuar dhe do të vazhdojnë të jenë aktuale, nisën që prej shpalljes së finalistit të parë, që ishte Romeo. Dhe gjithë, po them, ajo befasia e të gjithë banorëve, dhe duke përfshirë pak edhe Julin tani, sepse mua më duk sikur filloi që pas atij primi, është e vërtet. Dhe filloi të kishte sulme jo vetëm me Romeon, por pastaj sulmet janë bërë edhe tonet e zërave janë ngritur edhe kanë arritur në një fjalor, duhet thënë, të paktën deri dje që po i shikoja, dhe duket sikur është krijuar ky trekëndçi i frikshëm midis Julit, Meritonit edhe Eglës. Atëherë është e vërtet që filloi sulmi që pas shpalljes së Romeos. Romeos nuk kishte më pse ta sulmojnë sepse u shpall finalist dhe nuk është se ia vlen më. Është pozicionuar në qetësi deri. Normale, normal që Romeon tani do ta zëri pak gjumi, sepse kur të vi finalja një javë para do zgjohet, kjo dihet. Tani lufta po bëhet midis këtyre tre lojtarëve. Unë realisht mendoj që lufta reale duhet të bëhet midis Meritonit dhe Hejtit, sepse këta të dy kur të shkojnë finale, kurse lufta që të bëhet midis Eglës edhe Julit, më duket e pa kuptim, sepse do s'do ata janë finalist. Paktën unë kështu e perceptoj nga jashtë që i shikoj. Romeo, Juli edhe Egla janë të padiskutueshëm. Lufta duhet bëhet midis Meritonit edhe Hejtit. Dhe ato po kapen me Eglën. Është një fjalor shumë i rëndë për një femër, çardo lloj gjëje të bëj ajo femër. Unë edhe pse jam fan se Eglës, e kam deklaruar dhe do vazhdoj ta mbroj. Ati ku ka gabim gjithmonë i kam rën kokës, por aman, të arrijë të jo të denigrohet, po ka arritur në degenerim. Edhe ati ka ngelur pa u përdorur thjesht dhuna fizike, sepse dhuna verbale ka shi Eglës për mua është përdorur. Dhe sepse e kam parë dhe komentuesit edhe Julin se ndahen këtu njerëz, jo edhe Julin edhe komentuesit i kam kapur sepse më preke familjen vajzën. Edhe dua të ndalem pak te ky moment sepse ne po e dëgjonim bashkë. Dhe po e dëgjonim bashkë. Egla nuk i tha që i gatsmoj vajzën atje ku s'mban më. Është Juli që po gatsmon një femër atje ku s'mban më. Egla i tha thjesht projektoje tek vajza jote. Do me thonë ti, si do ndjeshe nëse vajzës tënde doja bënin këtë gjë? Problemi tek ne si popull jemi sepse ne duam të bëjmë keq, kurse të na bëjnë keq nuk duam. Do me thonë ti para se t'ja ngulësh thikën dikujt, ngulë njëherë te vetja sa do të dhëmbi, kështu do t'i dhëmbi dhe tjetrën. A kjo do ishte ideale, por kjo do ishte, por nuk bëjnë njerëzit, nuk e bëjnë. Jo vetëm brenda shtëpisë Big Brother, por edhe jashtë. Në familjes është kot për t'u kapur, sepse Juli nuk kishte t'u ka ku të kapëshe tjetër. Të ngacmojsh, fillojnë e ngacmojnë me fjalë seksiste. Pse? Të është 27 vjeçare, jo ke nevojt për këto, se s'po i përmondim fjallët, se janë shumë të pista. Personalisht, kur përmondet mosha njëherë, nuk e dip se ne kemi këto zakon kajsh të kesh që vëm në duke gjatë gjithë kohës moshën e njëri tjetërit, se dhe Egla e ka përdorur. Dhe, e ka përdorur, po, dhe, e përdorim me Meritonin, që të përqim plakat, e përdorim të gjithë, dhe kjo është për mua shumë e shumëtuar, dhe ne e kemi pak të që duam të vëm gjithë kohës të në duke moshën, të gjithë jemi drejt plakjes, asnjëri nuk ndodh në procesin e kundër, përveç filmit famshëm. Jam dakord. Dhe është edhe kjo për mendimin tim është e ulët që ti gjithkohës ti vësh dikujt përpara si një tull ballit moshën. Mosha nuk ka asnjë gjë, është moshë. Jam dakord, po jo aq e ulët sa ti thua se femra shko masturbou, fshi pak buzët, këtë jam dakord. E kupton, ka shumë gjëra më të mëdha dhe kjo është thjesht të kapemi atje ku po gabon Egla ose ta shikojmë Eglën me lup, ndërkohë që është për të parë Juli dhe Meritoni pa lup fare. Po, unë mendoj që duhet ketë një ndërhyrje dhe të bëhet një stop. Ose, po mendoj tjetrën, mendoj që ata mund të kalojnë prap në dhomën e bardhë me këtë gjë që po bëjnë të tmerrshme. Dhe kjo është më rrezikshmëria. Dhe po ta them që kësaj radhe rrezikon Meritoni për të dalë nga dhoma e bardhë. Nëse do kemi një dhomë të bardhë të dytë,
sepse po shkojnë drejt asaj. Po shkojnë drejt asaj mendon. Duke qenë se janë edhe afër finales, mendon që kjo është arsyeja, por nuk po din ta luajnë ta ish bukur. Domethënë për Julin un kam ngelur shumë shtangur të arri Juli të denigroj në këtë farfeje për një finale që Juli pak a shumë është një nuhatës i lojës dhe e di që do shkojnë finale, nuk ka nevojë. Ose Juli më bën të mendoj që ka qenë ky dhe ka ruajtur figurën e vet deri në këtë pikë 3 muaj sa u bën. Ose thjesht është një lojë nervash, edhe duke qenë prej kaq shumë kohësh, edhe gjithkohës ka pasur tonalitete. Por çfarë do ta bënte Juli këtë lojë nervash? Ndoshta nuk ka arritur që as Juli, as Egla, as kusht tjetër që t'i ruaj pak këto balancat edhe ekuilibrat, sepse Juli ishte një moment djeshë po dridhej nga nervat. Edhe ndoshta është një moment që duke ndjetur kaq gjatë ndoshta dhe kështu unë nuk jam dakord, jam një njeri që nuk më pëlqen dhuna në asnjë lloj aspekti. Do ta vazhdojmë këtë bisedë edhe më gjatë, por le të kërkojmë më fal në variantin e Elvana Gjatës.